Prej rreth 5 ditësh në qytetin e Shkodrës vijojnë të mos evidentohen raste të reja me koronavirus, duke vijuar që të jenë në 110 numri totali të infektuarve në këtë qark. Nga sa bëhet me dije, vetëm 17 janë të infektuar aktiv, ku 7 prej tyre janë të shtruar në spital, 4 të tjerë paraqiten në gjendje mjaftë mirë shëndetësore, ndërsa 4 të tjerë janë në terapi intensive. Ndërkohë, 10 persona të tjerë të infektuar aktiv janë të vetë izoluar në banesat e tyre dhe ndiqen nga mjekët e familjes në Shkodër. Duke marrë parasysh mos shtimin e rasteve pozitive me COVID-19 në Shkodër tashmë, në listën e personave të shëruar janë 95 persona, duke bërë që Shkodra të renditet e treta në vend pas Tiranës dhe Krujës, por nga numri personave të infektuar nga COVID-19. Këtë të hënë janë marrë 11 mostra për të ekzaminuar nga IShP, si të dyshuara me koronavirus, por që fatmirësisht asnjëra për tyre nuk ka rezultuar pozitive. Ndërkohë vjen kontrolli epidemiologjik i 26 shtetasve nga 35 që ishin, pasi këtë të hënë janë larguar 9 shtetas që kanë mbaruar karantinimin në konviktin Universitetit Luigi Gurakuqi. Gjendja shëndetësore të akomoduarve është e mirë, nuk shfaqin simptoma apo probleme shëndetësore. Nga njësia vendore kujdesit shëndetësor vazhdo ndjekja situatës epidemiologjike me gjurmimin dhe testimin e kontakteve të personave të infektuar. Deri më tani në Shkodër, janë bërë më shumë se 900 testet tek personat e dyshuar me koronavirus.